marrë në lindje, se dhe që pranojnë dhe da thonë publikisht, shumë e vështirë ishte për të gjithë. Pikërisht, pikërisht. Se me ndonë ardit, që kanë të vështirë për të trekuar në shkatë të tilë? Nuk mendoj se kanë farë të vështirë, është qështje që se cili prej prindërve që është në shtëpia i do kontribuojë në familje dhe një farë mënyrë ato marrin lejen e lindjes, jo në punë, por për suportuar nusën, familje në tjere tjere. Ato ndikmojnë dhe ndikojnë drejt për së drejt në rritin e fëmijëve, sepse nuk ka prindër që nuk ndikojnë bashkarisht dhe japi vullnetarisht ndikojnë për rritin e mirë të fëmijëve. Unë patëm situatën të ndryshme, sepse nishim në kohë tërmetesh, ishim sa po filloj pandemia dhe kishim të detyrueshme si thua marrjen e lejes së lindjes, duke nisur edhe nga numri që janë dy të fëmijëve dhe përgjësia dhe kujdesi që duhet për to ishte akoma më i madh, normalisht ndryshe nga një fëmijë vetëm, dhe që pozicioni i punës si jemi në botën e teknologjisë informacionit ta bën të mundë që ti mund të punosh edhe remote, të japësh suport tek mëna një pjesë të kohës. Edhe kjo akoma më të menaxhosh me kohën. Edhe kjo më shtyu akoma më shumë për të lexuar ligjin, për të informuar me qartë. Kishte pak më të lehtë, le të themi, po gjithsesi në momentin kur lajmërove dhe bëre kërkesën në punë, në drejtori dhe thonë do marr lejen e lindjes se më takon edhe si ishte. Normalisht kolegët fillon duke qeshur, do marr dhe unë kur të bëhem unë më vonë, apo si po e merr ti? Po që u pritë smiri me mbulimi financiar normalisht edhe nga kompania dhe nga sigurimet shoqërore e tjera, është një skemë që funksionon shumë mirë. Pra ti ke vazhduar të paguash po njësoj, jo? Sikur të isha në punë edhe gjatë këtyre 6 muajve, po 6 muaj të plotë. 6 muaj. Normalisht edhe ja shtetit janë akoma më të favorshme këto kushtet e lejes së lindjes që mund merr njëkohësisht nga të dy prindrit, por këtu në Shqipëri që është do ta shkëpuzi nëna në mënyrë që ta marrë babai. Bashkëshortja ishte e lumtur që ti e morë këtë lejen. Bashkëshortja ishte shumë e lumtur dhe po shejonte akoma më shumë të idenë që shikose dim gjithë që nënat e kanë suportin dhe sa të rëndësishme janë në rritjen e fëmijëve, por gjithsesi edhe ne si baballar duam të japim tishëm aty, të japim ato kontributin ton gjatë ditës. Ditën ndihmon nusja, natën rrinim në roje pjesën më të madhe të kohës, sepse të kujdesesh për dy fëmijë është të mëshme. Është të mëshme dhe shumë e bukur njëkohësisht, sepse duhet të jesh aty gjithmonë, duhet të shikosh çdo gjë të vogël që ata prekin, që bëjnë, të kuptojnë, duhet të rriten.